Kryeministri Rama thot se hapja do të vazhdojë, por Tirana do të mbetet zonë e kuqe. Ai hodhi poshtë mundësinë e një qeverie tranzitore para zgjedhjeve, ndërsa i konsideroi të papranueshme dy kërkesat e opozitës në lidhje me reformën zgjedhore. Edhe Marta ka regjistruar vetëm 4 raste të reja me Covid në Tiranë, në Krujë dhe në Berat. Bie numri pacientëve të hospitalizuar dhe vetëm një prej tyre është në terapi intensive. Shefqet Ndroqi mbyllet si spitali i Covidit dhe kthehet në normalitet në 18 maj. Qeveria merr përsipër të paguajë interesat për kredin sovrane që sipërmarrjet do të përdorin për të paguar pagat e punonjësve. Këshilli i Ministrave ndryshon vendimin, por përjashton nga ky rregull bizneset që kanë kredi të këqija. Ka nisur hapja graduale e kufirit me Kosovën. Në Shqipëri po lejohen të futen ata që kanë leje qëndrimi apo nën shtetësinë shqiptare. Ambasadori ynë në Prishtinë thotë se në qershor do të lejohet të udhtojnë edhe ata të cilët hynë për pushime. Bota po lehtëson masat, por në Gjermani, Korenë e Jugut dhe në Kinë ritmet e infeksioneve janë shtuar këto ditë. Numri të prekurve në shkallë globale ka arritur në 4,2 milion, ndërsa vdekshmëria për llogaritet në 6,7%. Tjetër takim mes qeverisë dhe Federatës Futbollit për fatin e Superligës. Federata shpreh e gatshme për të përmbushur kërkesën e autoriteteve për më shumë siguri gjatë stërvitjeve, por nuk ka ende një datë për fillimin e ndeshjeve. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në lajmet e orës 19:30 në Klan. Do të jemi së bashku për t'ju njohur tani gjërësisht me të gjitha informacionet e përgatitura. Kryeministri Edi Rama thot se hapja do të vazhdojë akoma edhe më tej, por Tirana do të mbetet në zonën e kuqe. Në një bashkëbisedim online me gazetarët, kreu i qeverisë ka hedhur poshtë mundësinë e krijimit të një qeverie tranzitore përpara zgjedhjeve, ndërsa i ka konsideruar si të papranueshme edhe dy kërkesat e opozitës në lidhje me reformën zgjedhore. Tirana duke se do të mbetet ishulli i vetëm në hartën e vendit që do të vazhdojë të klasifikohet si zonë e kuqe sa i takon masave anti-Covid. Kryeministri thotë se lehtësimet do të vijojnë dhe në javët në vazhdim, kur është menduar dhe hapja e çerteve dhe kopshteve në datën 1 qershor. Por kryeqyteti ka ende raste të shumta aktive që bëjnë të pamundur kalimin në zonë të gjelbër. Tirana mbetet një problem ende. Lehtësimi në Tiranë për momentin që flasim duket i pamundur edhe këtë javë. Në konferencën online me gazetarët, kryeministri pranon vështirësitë në vendimarrje për çeljen e sezonit turistik, për të cilin ende s'ka një datë se kur do të nisë. Nuk është thjesht çështja a do hapet turizmi, çështja është si. Pavarësisht krizës ekonomike që pasoi tërmetin dhe pandemin, Rama është besimplot se ringritja do të jetë e shpejtë. Ne do të kemi master planin e rimëkëmbjes dhe jemi të bindur që do ta kalojmë me shumë sukses dhe shumë më shpejt se sa që mund të parashikohet. Kryeministri pranoi të flasë dhe për politikën që në këtë periudhë ka kaluar në plan të dytë. Për reformën zgjedhore është i hapur për çdo kërkesë të opozitës, por dy kushte janë të panegociueshëm. Këto dy janë pika kyçe në këtë vështrimin ton, një administratë zgjedhore depolitizuar dhe një gjykatë zgjedhore e pastër. Gjykatës që nuk kanë kaluar vettingun, ne nuk do të pranojmë që të jenë pjesë e kolegjeve zgjedhore. Jo e prerë për të pranuar kërkesën e opozitës për qeveri tranzitore. Po kjo nuk ka për të ndodhur. Po kaq i prerë është dhe kur mohon mundësinë e një koalicioni me ish-partinë e presidentit në zgjedhjet e 2021-shit. Në politik kur mos thuaj kur, por nuk shoh asnjë perspektivë për një rikthim në një koalicion me partinë e presidentit. Jo, por e kushtëzuar është mundësia për një rishikim të reformës në drejtësi. Nëse do të ketë vend për tripar, kjo është diçka që do të diskutohet me bashkëautorët. Edhe për teatrin është i prerë se s'ka kthim pas dhe presidentin që ka kërcënuar se do t'i drejtohet gjykatës kushtetuese për të dytën herë e klasifikon tek pakica. Nuk shoh se si pakica caktuara
mund të imponojnë në çfarë do forme dhe mezi pres të shohë të ndërtohet teatri i ri kombëtar. Sa i takon legalizimit të kultivimit të kanabisit për arsye mjekësore, Rama thotë se brenda këtij sesioni, drafti i projekt ligjit do të kalojë në kuvend. Aktualisht janë 163 të sëmur aktiv me COVID-19, ndërsa gjatur 24 orëve të fundit ka patur 4 raste të reja. 4 raste të reja me koronavirus janë identifikuar mes 243 personave që epidemiologët kanë testuar në 24 orët e fundit. E njëjta shifër u regjistrua edhe të hënën, duke i bërë 2 ditët e para të kësaj jave, ato me numrin më të ulët të rasteve pozitive, që prej fillimit të pandemisë në vendin tonë. Që nga fillimi i epidemisë, sot shënoi dita me pozitivitetin më të ulët ndaj totalit të testimeve ditore, vetëm 1.64%. Në 24 orët e fundit janë konfirmuar me Covid 4 persona, 2 prej tyre jetojnë në Kruj, 1 në Tiranë dhe 1 në Berat. 876 persona janë prekur deri më tani nga koronavirusi, por shumica janë shëruar. 682 janë të shëruar, pra 78% e të gjithë personave të prekur. Në të gjithë vendin aktualisht janë 163 persona aktiv, të cilët jetojnë në Tiranë, në Kruj, në Kamës dhe në Shkodër. Lajme pozitive vinë edhe nga spitalet Covid, ku ka rënë numri i pacientëve dhe i atyre në terapi intensive. Në të 2 spitalet janë të shtruar 24 pacient dhe vetëm njëri prej tyre është në terapi intensive. Prej 2 javësh Shqipëria nuk ka shënuar viktima nga pandemia, numri të cilëve mbetet 31 dhe epidemiologët e vlerësojnë të qëndrueshme situatën. Tirana duket se po i kthehet çdo ditë edhe më shumë normalitetit, për këtë arsye edhe qytetarët shfaqen më të shkujdesur nëpër rrugë. Tirana po regjistron çdo ditë raste sporadike me COVID-19, ndaj duket se qytetarët janë rikthyer normalitetit. Në rrugë shumica janë pa maskë dhe doreza. Por ka edhe nga ata që i respektojnë këto masa. Në ditën e dytë të tyre, parukerit kanë vjuar punën me masa mbrojtëse, por duke bërë ndonjë lëshim. Vetë personeli është pajisur me përparse, maskë dhe doreza, ndërsa klientët vetëm me maskë. Tek berberët, në varësi të hapësirës nuk lejohen më shumë se 2 apo 3 persona. Të hënën u lejuan të ushtrojnë aktivitetin e tyre 11.000 biznese, ndërsa 22.000 të punësuar rifilluan punën. Do të mbyllet javën e ardhshme edhe një nga 2 spitalet e Covid, të cilët u hapën për trajtuar vetëm rastet e personave të prekur me këtë virus. Shefqet Ndroqi do t'i rikthehet normaliteti duke nisur nga data 18 maj. Shifrat aktuale të prekurve nga COVID-19 që po marrin trajtim spitalor kanë shtyrë komitetin e ekspertëve që të vendosi përkthimin e spitalit COVID-2, spitalit Shefqet Ndroqi, në normalitet. Jemi duke menduar për mbylljen e spitalit COVID-2, duke qenë se edhe numri i pacientëve është ulur, por duke fokusuar në QSUT nga data 18. Por kryeministri i druhet një fluksi të shtuar të prekurve pas lehtësimit të masave 2 javët e fundit. Njerëzit u relaksuan ama se s'ka gjë etj. Kështu që ne duhet përgatitemi shumë fort për eventualitetin e një vale tjetër. Po lexoja një artikull shumë interesant për gripin spanjoll dhe thoshte vala e dytë ishte do zoti mos na sjell përpara kësaj prove. Rama dhe Manastir Liu vizituan deponerit të depozitimit të barnave për qendrën spitalore universitare, por dhe spitaleve të tjera të kryeqytetit, një investim ky prej 1.7 milion eurosh. Tash përpara nuk mendohej njerë që kishte një hapësirë të tillë sepse barnat vetë ishin atë metodën i pay bazë të dash. Nuk vinin fare në QSUT. Edhe ashtu mungohen të qytetarët që detyruar të blejnë barna në farmacisë që kishin bërë si lëkurë. Fondi vjetor për blerjen e barnave për sistemin spitalor është 40 milion euro, nga të cilat afro 50% shkojnë vetëm për qendrën spitalore universitare Nën Tereza. Presidenti Ilir Meta ka kërkuar nga qeveria hartimin e një plani konkret dhe njëkohësisht të prekshëm në mbështetje të turizmit si një ndër sektorët më të goditur nga pandemia e COVID-19. Gjatë një takimi që pati me operatorët turistik, kreu i shtetit ka sqaruar se veçhumbjeve gjatë periudhës karantinës
Shumica e prenotimeve janë anulluar duke vënë në rrezik mbijetesën e këtij sektori. Sipas presidentit, sezoni i ri turistik parashikohet të jetë i vështirë. Për këtë arsye, ai sugjeron që me rifillimin e fluturimeve dhe hapjen e kufive toksor në bashkëpunim edhe me vendet fqinj, duhet të mbështetet turizmi vendas. Kryetari i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, është takuar me qytetar, por edhe me përfaqësues të biznesit. Këta të fundit janë ankuar për rënien e xhiros dhe se po dëmtohen nga taksat dhe tatimet. Pas takimeve që pati ditët e fundit me përfaqësues të biznesit e sipërmarrjes, kreu i opozitës Lulzim Basha ka zbritur në terren për të parë nga afër situatën pas rinisjes së aktivitetit. Taksat duke i paguar gjitha, me qiraje. Me qiraje. Sa e ke? Gati 800. Ke pas as zbritje as gjë. Si gjë. Don pagesat, taksa vetëm xhiro gara gjys për gjys. Përfaqësues të bizneseve në kryeqytet që nuk e mbyllën aktivitetin edhe gjatë pandemisë, ankohen për rënje të xhiros. Si ka qenë xhiro këto 2 muaj? 70%. Janë siguracione që buhen paguar për muaj për muaj që është varre madhe. Ujë, drita, pa diskutim. Respektojnë masat për distancimin fizik dhe higjienën, por ankohen për gjendjen e rënduar që po kalojnë. Sipas tyre, biznesi po dëmtohet nga taksat, tatimet, si dhe rënja e konsumit për shkak të pandemisë. Unë muaj që kam pas më shumë punë në gusht, e kam pas 170. Tash jo shmëllë ka për 320. Jo të paktën janë ata që ankohen se nuk kanë përfituar nga paketat e qeverisë. Aplikuat për atë pagesën? Po. E morën? Nga akoma. E marrë jo? Akoma se kena marrë, ka pru 320.000 lekë për dritën, 68.000 lekë për ujtit, ose i shmëllë. Situata ekonomike që po kalon vendi ishte edhe në fokus të takimit që Basha zhvilloi me alatët e tij. Sipas opozitës, kryeministri Rama ka braktisur qytetarët, duke çuar vendin drejt një krize të madhe ekonomike. Ndërsa buxheti i shtetit do të paguajë interesat e kredisë që bizneset do të marrin për dhënien e pagave në vendimin e ndryshuar, Këshilli i Ministrave përjashton nga përfitimet të gjithë ata të cilët janë të konsideruar si kreditorë të këqij. Qeveria ka vendosur të marrë përsipër pagesën e interesave të kredisë që do t'jepet për sektorin privat për pagat e punojësve të garantuar nga garancia sovrane. Në një vendim të miratuar së fundi, Këshilli i Ministrave ndryshon marrëveshjen që ka bërë me të gjithë bankat që operojnë në sistemin bankar vendas, duke shtuar një nen i cili parashikon rimbursimin nga Ministria e Financave të interesave të kredive të dhëna për linjën e kreditimit të skemës së parë të garancisë. Ndryshimi do të reflektohet edhe për kredite dhëna përpara se të merret ky vendim, duke lehtësuar nga kostot e interesave, sipërmarrësit që marrin hua për të dhënë pagat. Po ashtu marrëveshja e re heq komisionet dhe penalitetet në vonesat e pagesës së kredisë, përsa ko interesi dhe linja e saj është garantuar nga buxheti, por përjashton përfitimin nga kjo skem të kompanive që rezultojnë të jenë në regjistrin e kreditorëve të këqij. Sipas të dhënave të Ministrisë së Financave, deri tani janë 400 kërkesa nga sipërmarrje të ndryshme për të përdorur këtë instrument financimi për një vlerë kredie prej $45 milion, çka ka bërë që 45% e fondit të garantuar të nisë të përdoret që në 2 muajt e parë të hyrjes në fuqi të kësaj skeme. Kredia sovrane për paga i jep të drejtë kompanisë që të mos paguajë principal për 3 muajt e parë që nga momenti i tërheqjes së fondeve. Do të flasim tani për çerdhet dhe për kopshtet. Ato do të hapen duke nisur nga data 1 qershor, por duke u përshtatur rregullave të reja. Të vegjëlit do ta festojnë 1 qershorin me njëri tjetrin. Duke filluar nga 1 qershori, në vend do të hapen edhe kopshtet dhe çerdhet. Draft protokolli i specialistëve të Institutit të Shëndetit Publik përcakton rregulla strikte për sa i përket dorëzimit të fëmijëve, si dhe masave mbrojtëse për personelin e kopshteve dhe çerdheve. Siç shkruhet në draftin që televizioni Klan ka mundur të shohë, fëmijët nuk do të lejohet të dorëzohen dhe merren nga gjyshërit, por vetëm nga prindërit. Këta të fundit nuk do të lejohet të futen brenda ambienteve të institucionit, por do e dorëzojnë fëmijën tek edukatorja, në derën e kopshtit apo të çerdhes. Po ashtu në draft është përcaktuar se nuk do të lejohen në mënyrë kategorike fëmijët që mund të kenë probleme shëndetësore, madje edhe të vegjëlit që do të futen brenda kopshtit apo çerdhes, do të matet temperatura 2 herë në ditë. Për sa i përket personelit, ata duhet të jenë të pajisur me doreza dhe maska, po ashtu edhe kuzhinierët duhet të jenë me masa mbrojtëse. Në draft thuhet se nuk do të ketë kufizime për numrin e fëmijëve, por do të përdoren të gjitha hapësirat e kopshtit dhe të çerdheve për të krijuar distancë mes fëmijëve. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al.
Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni i mbar shqiptar më i ndjekur. Në kufirin me Kosovën po lejohen që të lëvizin ata qytetarë të cilët kanë leje qëndrimi për në Shqipëri ose në shtetësi, ndërsa qytetarët e tjerë do duhet presin qershorin, sikurse shpreh edhe ambasadori ynë në Kosovë në intervistë dhënë për Blerta Dalloshi Berishën. Ka nisur hapja graduale e kufirit Kosovë-Shqipëri. Të parët janë qytetarët e Kosovës me leje qëndrime apo shtetësi shqiptare, të cilët nga 11 maj janë lejuar të udhtojnë në Shqipëri për të vendosur në pronat e tyre. Në një intervistë për TV Klan, ambasadori i Shqipërisë në Kosovë Qemail Mingjozi tha se këta qytetarë duhet të vetizolohen në shtëpitë e tyre, duke respektuar rregullat e qytetit ku do të qëndrojnë. Ato mund dalin jashtë shtëpive të tyre, banesave të tyre, për të kryer shërbimet në oraret caktuara siç janë përgjithë qytetarët shqiptarë. Shtimi i numrit të rasteve me koronavirus në Kosovë e ka vështirësuar marrjen e vendimeve nga autoritetet shqiptare për të caktuar një datë të saktë se kur qytetarët e Kosovës do të mund të udhtojnë drejt Shqipërisë. Megjithatë, përmendet fillimi ose mesi i muajit qershor. Duhet patjetër shifrat të shkojnë drejt zeros në mënyrë që pastaj në mënyrë graduale njerëzit mund të lëvizin. Ka nisur edhe lejimi i qarkullimit të mallrave, por kryesisht ato që vinë në portin e Durrësit drejt Kosovës. Sipas ambasadorit Mingjozi, lirimi masiv i mallrave nga Kosova në Shqipëri dhe ana sjelltas do të bëhet në një fazë të caktuar. Blerta Dalloshi Berisha, TV Klan Prishtinë. Ndërsa në Maqedoninë e Veriut po zhvillohet një debat politik se kur do të mbahen zgjedhjet të cilat u shtyn për shkak të pandemisë së COVID-19. U takuan për të dakorduar se do të takohen sërish javën e ardhshme, por për pikën kryesore për të cilën u thirr takimi, datën e zgjedhjeve, marrëveshje nuk pati. Për LSDM zgjedhjet duhet të ndodhin sa më shpejt që është e mundur. Qëndrimi jonë si parti politike është 14 qershori për shumë arsye. Të gjithë shohim rënien e kurbës, përfundon Ramazani dhe deri më 14 qershor kemi 22 ditë. Elementi i tretë më i rëndësishëm është ekonomia. Sa më shpejt i kryejmë zgjedhjet, aq më shpejt mund të japim shans ekonomisë me kuvend funksional dhe me qeveri politike. Krejtësisht të kundërtën e thot kreu i opozitës Kristian Mickovski. Komisioni për sëmundje ngjitse të dalë me një qëndrim se kur është rreziku më i lartë për qytetarët dhe në të njëjtën kohë të kemi proces zgjedhor të ndershëm dhe të besueshëm. Qëndrime të ngjashme kanë edhe partitë shqiptare. Në këtë situatë duhet merren vlerësimet nga ekipet profesionale të ekspertëve shëndetësisë. Unë besoj që kemi konsensus për një çështje, e para është shëndeti i qytetarëve, por nga ana tjetër duhet kemi shumë kujdes edhe për shëndetin e shoqërisë dhe të shtetit. Ne si Lëvizje Besa përkrahim çdo vendim të cilin do ta marrim me konsenzus në takimet e tilla sa i përket organizimit të zgjedhjeve. Normalisht gjendja e shëndetit publik, po patjetër se duhet mbahen edhe zgjedhjet. Në këtë takim të liderëve nuk ishte prezent kryetari i PD-s-së Mendu Thaçi. Në disa vende të botës për shkak të lehtësimit të masave anti-Covid ka patur edhe një shtim të rasteve të personave të infektuar. Lehtësimi i masave për frenimin e përhapjes së COVID-19 ka shtuar ritmet e përhapjes së pandemisë në disa vende të botës. Gjermania ka shënuar 697 të infektuar brenda 24 orëve të fundit. Ritmet e infektimeve u shtuan këtë fillim jave teksa vendi ka lehtësuar ndjeshëm masat kundër përhapjes së koronavirusit. Shtim të numrit të infektuarve pati edhe në Korenë e Jugut dhe Kinë, vende që janë vlerësuar për masat e efektshme për frenimin e përhapjes së COVID-19. Rusia shënoi afro 11.000 të infektuar të rinj në 24 orët e fundit, një trend që vijon prej më shumë se një jave. Ky vend renditet tashmë i treti pas Shteteve të Bashkuara dhe Spanjës, por nga numri i prekurve në shkallë botërore, edhe pse me një ndër nivelet më të ulta të vdekshmërisë, 0.9%. Numri i lartë i prekurve nuk e pengoi presidentin rus Vladimir Putin të urdhërojë rikthimin në punë të shumicës së punonjësve, të cilët u detyruan të ndërprisnin aktivitetin për shkak të karantinës. Në pjesën më të madhe të Europës, vdekjet ditore po prekin nivele minimale. Edhe në Britaninë e Madhe këtë të martë u shënuan 210 vdekje, niveli më i ulët prej disa javësh. Në Spanjë u regjistrua numri më i ulët i 2 muajve të fundit i infektuar
viktimeve ditore 594. Numri i viktimave ditore vijon të jetë nën 200 ashtu si edhe në Itali. Shtetet e Bashkuara kanë aktualisht numrin më të lartë të viktimave dhe të prekurve në botë. Në të gjithë globin numërohen 4,2 milion të prekur, me një vdekshmëri të deritanishme prej 6,7%. Një firmë kineze është duke zhvilluar një sistem syzesh me të cilat mund të identifikohen persona të cilët janë të prekur me COVID-19. Këto syze shfaqin temperaturën trupore të njerëzve në një largësi deri 3 metra. Ato mund të zbulojnë individët që kanë simptomat e infektimit me koronavirus, siç është temperatura e lartë. Temperatura kontrollohet përmes një sensori me infrakuqe. Inteligjenca artificiale më pas përllogarit temperaturën e trupit dhe e shfaq tek syzet sipas hartës së nuancave të ngjyrave nga e verdha deri tek e kuqja, që tregojnë pjesët e trupit me temperaturë të lartë. Syzet janë zhvilluar nga një kompani kineze që prodhon pajisje për lojra kompjuterike. Ato mund të përdoren masivisht si në qendra tregtare, në aeroporte dhe në zonat të tjera me përqendrim të lartë popullsie, ku rreziku i përhapjes së COVID-19 është i madh. Firma kineze ka shitur deri më tani 1000 palë syze të tilla në parqe industriale, shkolla dhe institucione qeveritare dhe po merr gjithnjë më shumë porosi nga vendet huaja. Kina ka nisur vendosjen e sistemit kontrollit me imazhe të temperaturës në stacionet e trenave. Ky sistem po eksperimentohet edhe në aeroportin Heathrow të Londrës. Këto syze mund të jenë zgjidhja për të kontrolluar përhapjen e koronavirusit në shumë vende të botës, ku qeveritë po lehtësojnë masat bllokuese kundër pandemisë. Sot është dita ndërkombëtare e infermierëve, ka qenë më e rëndësishme se asnjëherë pasi ata kanë qenë në vijën e parë të luftës me COVID-19. Këtë vit, dita ndërkombëtare e infermierëve mbart një rëndësi të veçantë, pasi janë pikërisht ata që kanë luftuar në vijën e parë gjatë pandemisë së koronavirusit. 260 infermierë humbën jetën dhe 90.000 punonjës të kujdesit shëndetësor u infektuan me COVID-19 gjatë kryerjes së detyrës, sipas Këshillit Ndërkombëtar të Infermierëve. Lutjet në meshën e së martës, Papa Francesku u dedikoi infermierëve, duke thënë se më shumë se një punë, ajo infermierëve është një profesion. Këto imazhe që po shihni ndërkohë janë simbol të momenteve të shkëputura nga puna pa orare e infermierëve në të gjithë botën gjatë kohës së pandemisë. Përvjetori festohet çdo vit më 12 maj, në ditën e lindjes së Florence Nightingale, infermiere dhe themeluese e infermierisë moderne. Prokuroria e posaçme i ka mbyllur hetimet dhe ka dërguar për gjykim 6 persona të cilët janë të akuzuar për trafikimin e 1,1 tonëve kanabis në shkurt të vitit kaluar. Adrian Sako, Zia Hidri, Bashkim Murataj, Gentian Ramadani, Andrea Muço dhe Mariglen Sako kanë tentuar që të trafikonin sasinë e drogës në Greqi duke e fshehur në një kamion që transportonte krunde. Droga u gjetë paketuar në 104 thas. Të arrestuar do të përballen në gjykatë me akuzën e trafikimit të lëndëve narkotike e kryer në bashkëpunim grupi strukturuar kriminal dhe moskallëzim krimi. 4 persona, mes të cilëve edhe një nën me fëmijën e saj kanë mbetur të lënduar mesditën e së martës si pasojë e një aksidenti në aksin Elbasan Librazh. Ngjarja ka ndodhur në afërsitë të fshatit Mengel. Drejtuesi ka humbur kontrollin duke bërë që makina të rrokullisej për disa herë. Personat që u thonin në makinë kanë mbetur të bllokuar dhe është dashur ndërhyrja e policisë, njëkohësisht edhe e zjarfikësve për të bërë mundur nxjerrjen e personave të aksidentuar. Aktualisht ata janë në gjendje të stabilizuar dhe janë jashtë rrezikut për jetën. Ministri i Mjedisit, Blendi Klosi, ka prezantuar sot ligjin i cili është i lidhur drejt për drejt me pyet. Ai u kthen këto hapësira komuniteteve lokale. Prezantimi është bërë në Puk. Ligji i ri i pyjeve, i cili u diskutua për 2 vjet në të gjithë territorin e vendit me grupet e interesit, tashmë është gati. Ministri i Mjedisit dhe Turizmit Blendi Klosi e ka nisur prezantimin e tij nga Puka. Ligji i ri i pyjeve kërkon në radhë të parë që t'i rikthej me forcë pyet në komunitet. Ligji i ri i jep të drejtat plota bashkive të vendit. Dëmtimi dhe prerja e pyjeve me ligjin e ri konsiderohet vepër penale dhe monitorimi do të bëhet nga bashkitë. A mund ta bëjë një institucion qendror si Ministria e Mjedisit dhe strukturat e saj? Padyshim që jo. Por bashkitë duhet kuptojnë që e kanë këtë pasuri jo vetëm për të nxjerrë të ardhura nga përdorimi i tyre në mënyrë indirekte, por për ta pasur si pasuri të madhe ekonomike. Së bashku me pedagogët dhe profesorët e Fakultetit të Shkencave Pyjore, u hodhën aty insekti Kolosoma erkeqe.
i cili do të luftojë sëmundjen e procesionares, që ka prekur pishat në 30% të territorit të vendit. Festivali i Kanës është anulluar për shkak të pandemisë së Covid-19. Nuk është festivali vetëm që është anulluar, ka patur dhe shumë aktivitete të tjera, ndërsa ende shumë data mbeten pezull. Madje ky është një shqetësim që është ngritur edhe nga vetë pjesëmarrësve të cilët konkurrojnë në kategori të ndryshme. Festivali i filmit në Kanë nuk do të zhvillohet në maj, ashtu siç ishte planifikuar për shkak të përhapjes së koronavirusit. Në këtë kohë të krizës globale shëndetësore, mendimet tona shkojnë për viktimat e Covid-19 dhe ne shprehim solidaritetin ton me të gjithë ata që janë duke luftuar sëmundjen, thuhet në deklaratën e organizatorëve, të cilët dhanë disa opsione përfshirë shtyrjen e eventit deri në fund të qershorit. Festivali i filmit, një nga më të mëdhenjtë në botë, do të zhvillohej nga data 12 deri në 23 maj. Lajmet pasojnë një aftë të tëra spekulime nëse festivali, i cili tërheq mira kineast, personazhet famshëm dhe drejtues në qytetin francez, do të jetë në gjendje të shkojë përpara. Festivali është ngjarja e fundit në industrinë e argëtimit që u shty ose anullua përfshirë publikimin e filmave me buxhet të madh si No Time to Die dhe Mulan, si dhe festivalet muzikore Glastonbury dhe Coachella dhe mbyllja e teatrove në Londër e Broadway. Do të shohim tani se çfarë ndodh në Gjermani, por e parë në një këndvështrim tjetër, aty me lehtësimin e masave, duket se kanë rinisur edhe festat, ka qenë një prej tyre e cila ka tërhequr edhe vëmendjen e mediave, kanë marrë pjesë qindra persona për shkak të kushteve të veçanta në cilat është zhvilluar kjo festë. Gjermanët nuk kanë pritur hapjen e klubeve të natës të mbyllura si pasojë e pandemisë për të festuar. Qindra janë mbledhur me makinat e tyre në një superfest e para e organizuar në kohë pandemie. Tingujt tekno dhe entuziazmi i DJ-it kanë zbavitur të pranishmit, të cilët kanë respektuar rregulloren me vetëm 2 persona në çdo makinë. Sipas organizatorit, i cili ka 32 vite që bën këtë punë në Gjermani, atmosfera ishte mbase më e mirë se në një klub nate, pavarësisht fitimeve shumë më të vogla. Gjermania renditet e pesta sa i përket numrit të infektuarve me Covid-19, pas Shteteve të Bashkuara, Spanjës, Italisë dhe Francës, por ka arritur të mbajtë të ulët relativisht numrin e viktimave si pasojë e kryerjes së hershme të testimeve. Parashikimi moti do t'jetë vetëm pas pak, më tej me emisionin Stop në orën 21 seriali Osmani, në orën 22 do t'jetë transmetimi drejt për drejt i opinion, qëndroni më tej me Klan.